qytetërimi i ka një karakteristik e cila lidhet edhe me misionin e saj. Qytetërimi i është një qytetërim universal. Pra, është një qytetërim i cili shtrihet për te kohës dhe vendeve. është një qytetërim i cili nuk i përket një ratës të sektuar, Pra nuk ka të bëj vetëm me të bardhët, ose vetëm me të zit, ose me të kuqët, ose me të verdhët, por është një qytetërimi të cilin i përfshin të gjithë njerëzimin. Sikur që është një qytetërimi të cilin nuk përkufizohet në një krahin, në një gadishull, në një kontinent, por përfshin krejt globin, përfshin botën në, në përgjithësim. Nga këtu Allahu të bareke vë të ala, në ka të reguar se ka kryuar njerëzit si të ndryshëm, ka kryuar njerëzit dhe ka bërë që ata të dalojnë nga njerit tjetër. Por, kë dalim, ose kë fakt, është vetëm sa për të bërë ata që të ndihmojnë dhe të kontribojnë njerit tjetërit për, për të mirë dhe jo që ata të largohen ose ose të ikin nga nga njëri tjetri, nga se në fund të fundit që gjith janë prej një njeriu dhe prej një burrë dhe një gruaje, prej Ademit alayhis salam dhe Hawas alayhis salam. Fat Allahu ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum wa qabaila li ta'arafu in akramakum indallahi atqakum. O ju njerëz, ne ju kemi krijuar prej një burrë dhe një gruaje, prej Ademit alayhis salam, prej dhe prej Hawas alayhis salam. Pra babai dhe nëna e njerëzimit janë Ademi alayhis salam dhe gjithë ne pavarësisht këtyre dalimeve që mund të kemi në ngjyrë, në gjuhë, që gjithë ne jemi fëmi të ademi dhe të, të havas. Pra, prindi parë për njërzimin, është ademi a lejë dhe, dhe hava a lejë Dhe faktit që me, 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 kalimin e kohës, njërzimi janë shumuar, njërzimi janë shtuar, kjo ka bërë që ata dhe të ndahën për nevojët e tyre të vendosën në vendet sektuara dhe zhvillimi jetës e tyre ka, ka rezultuar me një tradit, me një kultur, me një shtetrim dhe tërë kjo është bërthë dhe Allahu të barë e që ju të ta njëhni njëri, njëri tjetërn më i mirë të ka Allahu është ai që është më më, më i devat shmim.